Tirana mbetet e pa rrezikuar nga zjarret që kanë përfshirë vendin. Kryebashkiaku Erion Veliaj tha se rastet e evidentuara të zjarrvonjeve janë përballuar mirë, teksa njoftoi se do të shtohen edhe dy zjarr fikse të reja. Teksa Shqipëria ka pas shumë sfida, të paktën Tirana e ka shpëtu. Tirana deri tani ka përballuar mirë. Do shtojmë edhe dy zjarr fikse të reja gjend për zonat rurale, kemi pas një bashkëpunim me ambasadën holandeze. Veliaj u bën thirrje edhe banorëve për më shumë vigjilencë kujdes. Pra para 5 vitesh dhe ne i vinim zjarret çdo kullote, çdo ullishte. Tashi jemi ftuar dhe kemi kuptuar që në 40 gradë nuk vihet zjarri për djeg bar. Barin që ke korr shkon e hedh në mbeturinë. Po kam shumë mirënjohje për gjithë rrjetin e vullnetarëve që keni vendosur në çdo komunë që na lajmëron sa herë që hapet i zjarr. Velia i dha sot një tjetër familje në fshatin lalm të Vaqarrit, çelësin e banesës së re. Kryebashkiaku tha se nga procesi i rindërtimit, Tirana doli faqebardhë, pasi sipas tij të dëmtuarit përfituan banesa me kushte më të mira.